ligji për tregtinë me jashtë, cilin e kemi përpara këtu dhe për cilin po kërkohet ose cili po kërkohet miratohet nga ne, është një ligj i cili mendoj se është i duhur për Kosovën, për shkak se e rregullon një sferë shumë të rëndësishme që deri tash ka qenë një mos kogja e parregulluar, qoftë për shkak mungesës legjislatures, po qoftë edhe për shkak mungesës vullnetit politik të institucioneve për ta rregulluar këtë fushë. Natyrisht që zhvillimi ekonomik është jashtëzakonisht i lidhur me tregtinë dhe me mënyrën se si tregtojnë vendet mes vete. Dhe këtu në Kosovë këtë kemi parë duke na dëmtuar kjo tregtia ashtu e hapur dhe pa kurfa kufizimi, kemi parë duke na dëmtuar ekonomikisht tash 12 vite. Fatkeqësisht ky ligj nuk është kush e di çfarë ndryshimi nga realiteti që ne kemi tash dhe nuk parashë ndonjë them ashtu mos që do ta ndryshonte këtë, përveç në disa raste ku qeveria apo ministria në fjalë i jep mundësi vetës që ta kufizoj tregtinë e një malli caktuar, nëse ai mall ose nëse vlerësohet se po e dëmton tregun e vendit, edhe nëse vlerësohet se po e dëmton balancin tregtar, më thon të Kosovës, gjë që mendoj që është një hap, kështu të thonë ashtu, i mirë, po që se zbatohet dhe po që se vërtet e ka qeveria seriozisht. Unë e po ashtu prezantimin që e bëri zëvendës kryeministri për ligjin dhe një gjë që është mjaft brengose konsideroj unë në mënyrën se si po prezantohen ligjet, jo vetëm në këtë rast, por përgjithësi është se më shumë po jepet, hapësir racionale së ligjit që mbështetet në qoftë rregullat e ndryshme ndërkombëtare apo në ndonjë fakt tjetër jashtë Kosovës, se sa që po na tregohet faktikisht një logjik edhe një analizë e rrethonave të Kosovës dhe se ky ligj do ta përmirësoj atë rrethon. Pra këtu nuk u fol shumë se çfarë ndikimi do ta ketë ky ligj në rregullimin e tregut të Kosovës dhe tregtinë e Kosovës me jashtë, por më shumë u flet për atë se si ky ligj është në përputhje me organizatën botërore tregtisë, me Bashkimin Evropian e kështu me radhë, gjë që natyrisht është e rëndësishme, nuk po them që nuk është e rëndësishme, por nuk mund të jetë më e rëndësishme se sa interesi i vendit dhe rrethanat e vendit. Organizata botërore e tregtisë natyrisht e merr parasysh nivelin e zhvillimit të vendeve dhe jo të gjitha rregullat e organizatës botërore të tregtisë aplikohen në të gjitha vendet në mënyrë të njëjtë. Për shembull, ato vendet që konsiderohet që kanë të hyra shumë të ulta lejohet që ta kenë një mas të caktuar të mbrojtjes së tregut të tyre dhe mbrojtjes së industrisë të tyre derisa të arrijnë nivel të zhvillimit ekonomik në mënyrë që të jenë të gatshme apo të munden që të garojnë me të jenë konkurrente me prodhuesit e tjerë. Kjo gjë nuk po shihet në këtë ligj, pra nëse këtë rregull nuk e ka përfilluar fare qeveria e Kosovës, atëherë kjo nuk kupton se qeveria e Kosovës mendon që Kosova vërtet e ka arritur nivelin e zhvillimit, pra është 100% e konkurruese në treg dhe rrjedhimisht po e hapim tregun në mënyrë që ta në realitet ta shkatrojmë ekonominë apo prodhimin vendor. Janë dy çështje që kisha dashur me ngrit përveç atyre që tashmë u ngritën në këtë seancë që kanë bënë me ligjin. Është në njërën anë, pra prapë përna përcjellet e njëta logik e një filozofie caktuar zhvillimit ekonomik, apo një filozofie caktuar të regullimit ekonomik, që po quhet neoliberale, që është sheshtësia. Pra, trajtimi i njëjt i të gjithve në treg, pavarësisht se nga vijnë, pavarësisht se çfarë trajtojnë, pavarësisht se çfarë ose çfarë ndikimi kanë në tregun e Kosovës. Edhe këtu, me këtë ligj parashihet që mallrat e jashtme, mallrat që prodhohen jashtë, do ta kenë trajtimin e njëjtë me mallrat që prodhohen apo prodhimet që prodhohen brenda Kosovës, dhe natyrisht që kjo është, domethënë, është një faktor shumë i rëndësishëm që dëmton rënd prodhimin vendor, gjë që kemi parë të ndodhë deri tash, 12 vite. Ndërkohë që çështja tjetër është që po ashtu parashihet me ligj që njëri prej neve thotë që megjithatë qeveria ka të drejtë dhe i lejohet qeverisë që të merr të trajtim ose të aplikoj trajtim të veçantë për një shtet të saktuar, gjë që konsideroj që nuk është e keqe. Pra natyrisht që ne nuk mund të kemi marrëdhënie të njëjta tregtare me të gjitha shtetet, edhe kjo domosdoshmë varet edhe me marrëdhënie politike që i kemi me ato shtete, po edhe me domethënë nivelin e zhvillimit të atyre shteteve në mënyrë që në tregtin reciproke mund të jemi të barabartë me ato shtete me të cilat hyjmë në marrëdhënie tregtare. Mirë, po është e çuditshme se si në njërën anë ligji thotë që mallrat vendore do të trajtohen si mallrat e huaja, ndërkohë që i njëjti ligj pastaj i jep favore një shteti caktuar. Pra ne mund ta favorizojmë një shtet caktuar në tregti, po jo shtetin tonë. Dhe kjo është mendoj absolutisht e palogjikshme, se nëse do të kishte favorizime, që mendoj që duhet me pas, atëherë këto favore duhet nisin prej prodhuesve vendor, e pastaj të kemi favor natyrisht edhe për shtetet miqe të Kosovës apo ato shtete të përzgjedhura me të cilat të kemi ndërmend të hyjmë në marrëdhënie tregtare. Pra konsideroj që ky ligj megjithatë
e ka një bazë të pranueshme dhe lëviza do të ndosin parim do ta përkrojmë, por këto vërejtje që i kemi, e që janë kogja vërejtje substanciale për ligjin, do të tentojmë që të shtyjmë përmes komisioneve, nëse ato nuk rregullohen, nëse këto çështje nuk rregullohen, atëherë unë dhe ne si grup parlamentar nuk mund garantojmë që do ta miratojmë këtë lezim në lezimin e dytë. Faleminderit.